Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë takim të Këshillit Komunal për Siguri në Bashkësi. Ju njoftoj që transmetimi është duke shkuar drejt për drejt edhe në, si transmetim në radion lokale, këtu në Radio Vicianum, me qëllim që edhe qytetarët të njoftohen me masat që si komun, si organe komunale, po i marrin krahas masave që qeveria e Kosovës ka marrë, me qëllim të parandalimit të shpërndarjes koronavirusit ose siç njihet COVID-19. Ajo që dua të them që në fillim është që nuk ka vend për panik dhe unë ftoj të gjithë qytetarët e vushtrisë që domethënë të sillemi domethënë pa panik, por të kemi kujdes dhe të ruajmë shëndetin e njëri tjetrit duke zbatuar masat parandaluse dhe preventuse për shpërndarjen e këtij virusi. Qeveria e Kosovës dje ka marrë një vendim me cilin janë përcaktuar një sër masash dhe më lejoni që të njoftoj me vendimin e qeverisë, po besoj që e gjeni tani edhe online. Të më thonë, që masa që ka marrë Qeveria e Republikës të Kosovës është ndërprerja e procesit edukativ omësimor në institucionet arsimore deri më 27 mars, me rekomandimin që të lirohet njërin prind nga puna nëse dy prindrit punojnë, dhe edhe ne në komunë sot kemi liruar nga puna të gjithë ata punëtorë komunal të cilët, do më thonë, janë të dy të punësuar në organet komunale, ata zgjedhin. Kjo sigurisht që mundet me shkaktu disa vonesa eventuale në shërbimet që ofrohen nga komuna, por që kërkoj mirë kuptimin e qytetarve. Qeveria ka vendosur që të bëhet pezullimi linjave ajrore të udhëtimit nga vendet me risk të lartë dhe të mesëm, pastaj kontrollin e obliguar të qytetarve nga ekipet mjekësore të QKMF-ve në gjitha hyrjet, daljet e Kosovës me mbështetje të policisë të Kosovës. Ju njoftoj që ekipet e qendrës kryesore të mjekësisë familjare të vushtrisë, do në duhet të përshëndes këtë dhe drejtoreshen, janë në teren dhe jo vetëm tani, por janë që një kohë edhe kur kanë qenë vetëm duke mbajt këtë pikë, dhe duhet i falenderoj sot publikisht që domthonë stafin mjekësor që kanë vazhdu me qëndru në pikën kufitare në Jarinje për të ofruar domethënë sa më tepër siguri. Kemi edhe përfarsusin e spitalit, zëvendëdrejtorin këtu me neve, në mbledhje sot, përfarsusin komandantin e policisë, përfarsusin e KFOR-it dhe përfarsusin e bashkësive fetare, sigurisht me qëllim që domethënë gjithë të jemi sa më të informuar, dhe përfarsusin e bizneseve. Qeveria ka planifikuar po ashtu të kemi vend karantin të detyruar për gjithë qytetarët që hyjnë në Republikën e Kosovës nga zonat epidemike, dhe një sër masash tjera të cilat nuk po i lexoj të gjitha me qëllim që të mos jemi edhe shumë të gjatë, po ashtu neve ju kemi shpërndar një listë të këshillave për të mbrojtur nga shpërndarja e koronavirusit, ndonëse Kosova duhet me thonë që ende zyrtarisht nuk e ka asë një rast, dhe kjo është lajmi i mirë dhe urojmë që deri në fund të kësaj pandemie botërore të deklaruar nga Organizata Botërore Shëndetësisë në Kosovë të mos kemi asë një rast. Por, ne duhet me gjithatë të i marrim masat parandaluse dhe këtu janë një sërë veprimesh që duhet bërë që i gjeni edhe online dhe unë inkurajoj të gjithë qytetarët e vushtrisë që ta gjenë domethënë këtë listë të këshillave, e keni te Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, e keni edhe në webfaqen e komunës së Vushtrisë, e gjeni domethënë këshillat se si duhet të veprohet. Dhe janë një numër i këshillave që besoj që domethënë dhe inkurajoj të gjithë që të kujdesen. Domethënë lani mirë duart dhe shpesh, mos prekni me duar syt, gojën dhe hundën, mbulojeni gojën dhe hundën me fasulet me mungesë me mëngë ose përkrah gjatë kollitjes dhe të shtitjes, faculetat e përdorura të hidhen në shport me të afërt të mbeturinave, të shmangen qëndrimet në ambjente të mbyllura dhe të mbin ngarkuara, të shmangen kontakti i afërt me persona të prekur nga gjendjet gripoze, të mos merren antibiotik pa përshkrim të mjekut, pini sa më shumë ujë, çaj dhe lëngje, pastroni ambientin tuaj me dezinfektues me bazë klori ose alkoholi, dhe personat të cilët kanë qenë në vendet e krizës apo në vende me koronavirus brenda 2 javëve të fundit,
kanë ethe kallës e vështërsi në frymarrje duhet të kërkojnë më njëherë ndihmën e mjekut. Domethënë këto janë këshillat nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, të cilat i ftoj të gjithë qytetarët e vështërsis, sidomos nanat, prindërit që të kujdesin edhe për fëmijët, domethënë por edhe për veten e tyre dhe për të moshuarit që t'i zbatojmë me qëllim që të parandalojmë përhapjen e koronavirusit në shtetin tonë, po edhe në qytetin tonë. Një sër masash tjera tash në nivel komunal, më lejoni që të vazhdoj. Dhe më thonë, në këto me qëllim që në zbatim të vendimit të qeverisë të Kosovës numër 0107 dhe me tani me qenë se jemi në mbledhje të KKSB-s, unë kisha rekomanduar që ne të nxjerrim një vendim ose një rekomandim për qeverisjen komunale për një sër masash që duhet të marrim në zbatim të vendimit të qeverisë tani si organe komunale. E para, do të thonë, kam vendosur dhe besoj që edhe KKSB-ja do të më përkrahas tash që të formohet shtabi komunal ndërsektorial për koordinim të aktiviteteve preventive për parandalim të COVID-19. Drejtori i shëndetësisë do të jetë në krye të këtij shtabi. Pjesë e shtabit janë Drejtoria Emergjencave, Drejtoria Shërbimeve Publike, Inspektorati Komunal, Arsimi, një përfaqësues i bizneseve, një përfaqësues i bashkive fetare që mund të jetë në këtë shtab që do të takohen në baza të rregullta dhe do të jenë dhe një përfaqësues nga shoqëria civile që do të jenë në kontakt në baza të rregullta 24 orëshe për çdo njoftim. Edhe policia e Kosovës natyrisht, më fal sepse harrova ta përmend këtu. Domethënë, sepse ajo është e vetkuptueshme, domethënë. Pra e udhëheq drejtori i shëndetësisë është një shtab ndërsektorial dhe janë të gjithë në këtë shtab. Ndoshta do të ishte mirë me pas edhe përfaqësuesin e spitalit, për shkak se e kemi spitalin këtu në qytetin tonë, edhe një përfaqësues nga spitali Sheikh Zayed. Një rekomandim tjetër që besoj duhet të dalë sot nga KKSB-ja është që të dezinfektohen të gjitha institucionet publike komunale me njëherë. Në fakt, ne vetëm se kemi filluar të bëjmë dezinfektimin e të gjitha institucionet komunale, shkollave, objektit komunës, qendrave të mjekësisë familjare, qendrës kryesore të mjekësisë familjare, po besoj edhe spitali ka marrë të njëjtat masa. Vjen mirë shumë, faleminderit doktor që je prezent me neve. Të bëhet dezinfektimi të gjitha lokaleve e bizneseve në komunën e Vushtrisë. Është rekomandimi qeverisë, por neve kemi një rast specifik në Vushtri, që dhe më thonë kemi shumë qebaptore dhe shumë qajtore që ofrojnë shërbime të dhe më thonë të ushqimit dhe pijeve, prandaj e kam futur në klapa që me urgjensë qebaptore, qajtore, restorante dhe kafiterit, dhe më thonë me urgjensë të dezinfektohen. Sot, duke fillu sot, në fakt inspeksioni komunal është në teren dhe ju ka dërguar urdhresa dhe unë e këshaftu qytetartë, së dhe mos të moshuarit që të shmangin në këtë periud qëndrimin e për qajtore, në për këto objektet, sepse në vendet në byllura kryesisht. Në inspektorati i komunës do të inspektoj të gjitha bizneset dhe do të marrë masa adekuate ligjore kundër se cilit që shmang dhe dezinfektimin e lokalit. Neve që inspekcioni është në teren, duke i kontroluar dhe duke i urdhruar të gjitha këto lokale që të bëjnë dezinfektimin e tyre, është mas parandaluse. Kërkojmë nga bizneset që të mos bëjnë ngritjen e çmimeve. Është shumë e rëndësishme dhe në fakt është një dukuri që ka filluar. Kemi këtu përfaqësuesin e bizneseve në KKSB. Ne do të dërgojmë një urdhres prapë të gjitha bizneset në komunën e Vushtrisë tani, që dhe më thonë të mos keq përdorin situatët dhe në ngritin qmimin. Kemi disa raste që janë lajmëruar në qytetin tonë, edhe nga qytetarët për ngritje të qmimit, si të mos të mjellit dhe inspektorë atë komunal në këtë moment që po flasim ne, janë të një biznesi cili ka ngritur qmimin e mjellit nga ndoshta nga 8 euro për 20 kg mjell në 20 euro për 25 kg mjell. Kështu që, dhe më thonë, urgent inspekcioni komunal ka shkuar të kjo biznes dhe do të shqiptoj masa dhe do të shkojmë të se cili biznes
sepse kjo nuk është një gjendje emergjence për tregtije për këto gjana, kështu që furnizime ka mjaftueshëm dhe nuk duhet të keq përdoret kjo situatë për të ngritur çmime, i ftoj bizneset të jenë të përgjegjshëm dhe të mos bëjnë ngritje artificiale të çmimeve. Përndryshe inspeksioni komunal do të shqiptoj masa ndaj se cilit. Dhe më thonë, inspektorati komunal do të monitoroj dhe do të reagoj me masa ligjore ndaj subjekteve afariste që manipulojnë me çmime të produkteve në këtë fazë. Rekomandimi tjetër është që institucionet fetare do të kryen shërbimet fetare me kohë të reduktuar, të bëhet dezinfektimi i objekteve fetare po ashtu, kërkoj që, dhe më thonë, edhe përgjegjësit e bashkësive fetare që kemi këto, dhe të bashkësisë islame, edhe të kishës protestante, po dhe të kishës ortodokse, që nuk i kemi sot këtu, të bëjnë edhe ata dezinfektimin e objekteve të tyre, për ashtë sa është e mundur pastrimin e tepihave në xhamit e Vushtrës, kemi një numër të madhë të xhamive. Komuna Vushtrës, rekomandimi që është shumë rëndësishëm tani, është që Komuna Vushtrës inkurajon qytetarët që në komunikim të drejtë për drejtë me komunën të shfrytëzojnë linja telefonike dhe shërbimet online dhe qendrën e thirrjeve të komunës së Vushtrës në numrin papagesë 0800 42 000, edhe njëherë 0800 42 000, është numri papagesë që mund të rrasin të gjithë qytetarët e Vushtrës për shërbimet që ata kanë nevojë nga Komuna Vushtrës. Edhe njëherë inkurajojmë qytetarët që jo për çdo rast të vinë në komunë, por mund të thrasin në numrin papagesë. Aty do të marrin informatat e hosëllshme për shërbimet që mund t'i kryejnë në komunë të gjithë qytetarët. Shërbimi në qendrën e thirrjeve është në dispozicion për qytetarët çdo ditë javës nga hëna deri të premten, prej orës 18 deri në ora 16. Ju e dini, deri në ora 8, prej 8-ve deri në ora 16. Ju e dini që... Në orar të regullt, deri në ora 16. Në orar të regullt. Po ashtu për shërbimet mjekësore, shëndetësore, 24 orë është qendra thirrjeve 994, papagesë, dhe inkurajojmë po ashtu qytetarët që të mos vizitojnë për së qëfar do rasti qendrat e mjekësisë familjare përveç në raste urgjence. Komuna, institucionet komunale pezullon shërbimin me palë në drejtori tjera me përjashtim të rasteve emergjente, edhe kjo për të shmangur, do më thonë, lëvizjen në objektet edhe të komunës edhe të njerëzve. Nëse dikush thotë si është e mundur, unë po ju them që mbrana vitit vetëm në drejtorinë e administratës, vetëm në drejtorinë e katastrit kryen mbi 10.000 shërbime mbrana vitit, nëse ndajmë në muaj ta zëm. Vetëm në drejtorinë e katastrit, në drejtorinë e administratës janë mbi 80.000 shërbime në vjet që kryhen. Kështu që nëse i marrim gjitha janë numër jashtëzakonisht i madh i shërbimeve, prandaj në këtë muaj deri me datën 27 mars, kur është data e caktuar nga qeveria, do të thonë do të jenë këto masa edhe në komunën e Vushtrës. Të gjitha shërbimet e gjendjes civile dhe shërbimet tjera të domosdoshme do të kryhen në sportelet, në katin përdhes dhe në qendrën për shërbimin e qytetarëve që janë në katin përdhes të komunës, pra nuk do të jetë, nuk ka nevojë më shku në katet e sipërme. Ndërsa të punësuarit do të pajisen me masa mbrojtëse, ju do të shihni që do të kenë ndoshta edhe maska gjatë shërbimit, por nuk është një gjendje për të bërë panik, thjesht është një maskë parandaluese, njësoj sikur punëtorët shëndetësor që sot mund të shihni me maska duke dhënë shërbimet e tyre, domethënë me maskë mbrojtëse, edhe punëtorët në administratë do të kenë një maskë mbrojtëse, ata që kanë punë me palë, thjesht për të mbrojtur njëri tjetrin. Nuk është nevoja të bëjmë panik, duhet ta mbrojmë dhe të kujdesemi për njëri tjetrin. Shërbimi i zjarfikësve do të jetë në gjendje gatishmërie të plotë, po ashtu, dhe e fundit të anulohen konkurset publike në organet komunale në këtë periudhë. Unë e kisha desh që me marrë edhe opinionet e juja, edhe në fund me ngritje dore të pajtohemi. Konkurset publike, për shkak se kemi dy konkurse aktualisht në arsim, dhe arsim, puna në arsim është pezullu, e janë mbi 300 kandidat, kështu që, dhe më thonë,
vet bashkimi tyne në një test të 300 kandidatëve është rrezik potencial, ashtu është ndaluar me vendim të qeverisë, kështu që ne thjesht marrim si rekomandim të KSB-s po të anulojnë. Nëse kemi dikush kisha hap diskutim, ju njoftoj që jemi live, por do më thonë, prapë ju them që kisha dashur që të hapim diskutim. Për fund, po du që gjithë qytetarët vushtërisë t'ju kërkoj mirë kuptim për vonesat eventuale në shërbime të caktuara, qoftë brenda organeve komunale, qoftë në qendrat e mjekësisë familjare, për shkak ose në qendër për punë sociale për shkak të reduktimit stafit. Do të thonë janë dy ekipe mjekësore aktualisht të komunës së vushtërisë që janë të detyruar të qëndrojnë në jarinje. Dhe normalisht më njëherë na shkaktohet reduktimi stafit dhe kemi pengesa. Po ashtu prindrit të punësuarit që janë prindër e që duhet të kujdesen për fëmijët në këtë kohë sa nuk janë fëmijët në shkollë, mund të shkaktohen vonesa të caktuara për çka kërkoj edhe një herë mirëkuptimin e të gjithë qytetarëve të vushtërisë. Unë isha ndal këtu, nëse nuk ka dikush diçka tjetër. Faleminderit shumë Isaku. Shëndetje për gjithë, me qenë se nësë i organizatë kemi ndëprej aktivitetet për nevoja për qytetarë, që në rrasë emergjente për furnizim e patëritë ose mjetë të tjera, edhe në jemi gjithë në këtë shmërije që t'jemë se e kepë emergjente. Se ndonë rrasë të aksidentën, problemet tjera që jemë shtë. Falënderit. Falënderit Isak, pra, dëmë thanë, ata që ka nevoj për hendikosin, për të marë patërica dhe kështu, edhe pse hendikosi nuk është duke ofruar ta shërbime është mbyllur, mund të kontaktojnë drejt për drejt i Isakun dhe janë në shërbim edhe këta 24 orë për gjithë qytetarët si njëftim. Dikush tjetër? Nështë ta drejtoresha e QKMF-s ose drejtori shëndetësis, me nga të regu për masat që kanë në bajtë. Atër përshëndetje për gjithë. Fillimisht duhet përshëndetje sekretarin e komunës që ka thirër karshi situatës epidemiologjike në vend këtë mbledhje të këshillit komunal për sigurim bashkësi që është iniciativë jashtëzakonisht e mirë në mënyrë që të gjithë bashkë me kujdes të shtuar për pa panik të koordinojmë veprimet edhe organizimet tona në shërbimin e vetëm që të mbrojmë shëndetin publik të qytetarëve edhe të komunës po edhe të republikës. Si drejtoria e shëndetësisë jemi në bashkëpunim të ngushtë edhe me kryetarin e komunës, nën kryetarin, bordin e qeverisjes edhe institucione tjera gjetëse në mënyrë që të marrim të gjitha masat që të jemi në hap me politika që është të izbatu Ministria Shëndetësisë edhe Institutit Kombëtar i Shëndetit Publik. Po ju njoftoj që dje me konsultim edhe me kryetarin e komunës, duke pas parasysh veprimet e qeverisë, Ministrisë Shëndetësisë, Institutit Kombëtar, QKUK-s, kam kërkuar që të pezullohet puna praktike ose angazhimi praktikantëve kadër të qendrave të mjekësisë familjare, për faktin se frekuentimi në këtë fazë me qenë se është pezulluar dhe procesi arsimor i panevojshëm shkakton ngarkesë. Nga Këshilli Drejtues i QKMF-s kam kërkuar që të bën një analizë profesionale për angazhimin e stafit më tepër në zonat ku ka më tepër shërbime dhe kërkoj mirëkuptim nga fshatrat e thella nëse ka mungesë stafi eventualisht për shkak se situata është e tillë që duhet stafi të orientohet edhe në pikën e jarinjes po edhe në vendet ku ka më shumë shërbime. Po ashtu ekipa e terrenit Islamik Relief, një ekip prej 6 mjekëve dhe 9 infermierëve, do të jenë në dispozicion të përdoren për këto qëllime në mënyrë që të jemi sa më të përgatitur. Kam kërkuar që të kemi furnizim shtesë me borna dhe materiale dezinfektuese prej kontratës vetanake që e ka QKMF-ja, përveç se furnizimit që e kemi marrur ditën e djeshme nga Ministria e Shëndetësisë, bashkë me kryetarin jemi të angazhuar edhe prej kontratave të komunës që i kemi të marrim dezinfektuese edhe për hapësirat e administratës komunale edhe për QKMF-n.
Po ashtu kam kërkuar që autoparku i QKMF-së të kujdeset që mjetet motorike dhe ambulancat të dezinfektuara dhe të jenë të pastruara në nivel, në mënyrë që të parandalohen infeksionet e mundshme. Ju do të dëgjoni përmes radio oficianumit disa rekomandime që i kemi dërguar në godër të angazhimeve për edukimin shëndetësor të popullatës në lidhje me koronavirusin, që janë kryesisht mosat që i ka propozue Instituti Kombëtar, pra do të përcjellim vazhdimisht edhe përmes radio oficianumit. Po ashtu kam kërkuar nga QKMF-ja që gjithë punëtorëve profesionistëve shëndetësor të ju ndërpriten pushimet vjetore në këtë fazë dhe të mos ju hipen pushime për shkak të nevojës së madhe që janë që e kanë për obligim të jenë në shërbim të gjendjes edhe situatës së krijuar. Këto janë pra informatat, dua të falenderoj edhe kryetarin për besimin edhe në që ti pri i këti organizimi, do të jemi në koordinim e bashkëpunim me të gjithë, të bëjmë të pamunduren që të kemi kujdesin dhe rujtjen e shëndetit publik qytetarëve të komunës tonë. Falenderit. Falenderit drejtor, do të kisha dashur me dëgju prej zëvendës drejtorit të spitalit lidhur me masa që ka marrë spitali Sheikh Zayed. Doktora. Doktora Ameti, përshëndetje. Mirë. Ne deshta me ju informu se edhe spitali ka marrë sa të parandaluse në rekomandim nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Në para prakisht e kena pas një takim edhe me drejtoreshën e QKMF-s për një rendim bashkëveprimit për bashkët. Po masi veç është formu shtabi komunal, kjo është një ide shumë e qëllume, na do të jem kontakt masi edhe spitali shërbimet i ofron nivel komunës me i rendit ato bashkëveprimet tona mu harmonizu, me ndalë ndim njën e tjetin në bazë nevoja dhe kërkesave qysh na imponohen. Tash në kuadrë shtapit na jem kontakt edhe me drejtoreshën, edhe me drejtorin e shëndetësis, edhe i marrëm masat para prakisht qka ofrën spitalit, qka ofrën QKMF-ja, qka mundu na me ofru ma shumë, qka jo i harmonizojmë veprimet tona, kuadrë që ti këshillit për parandalimin e koronavirusit. Doktor, falënderit shumë edhe juve, edhe spitalit Sheikh Zayed për gatishmërinë që dëmë thonë bashkarisht i bashkërendojmë aktivitetet, në tonë se dim që dëmë thonë përgjësia është ndame, por në këtë rast dëmë thonë i gjithë bashkë detyrë themelore kemi ruajtjen e shëndetit publik. Ndoshta rekomandim i fundit kishme hy edhe një urdhres për gjitha bizneset që në hyrje të kenë dezinfektuos të duarve. Dëmë thonë edhe kjo si një rekomandim nga kë takimi këshillit komunal për sigurinë bashkësi. Në bizneset urdhrohen që në hyrjet lokaleve të kenë dezinfektues të duarve, se cili biznes në komunën tonë. Ndoshta dikush i kisha dhënë fjalën me radhë për përfaqësuesit të bashkësive fetare, të bizneseve, përfaqësuesit policisë, pastaj në fund, edhe të që ta përmbyllim. Drejtoritë komunale, nëse ka nevojë drejtoria e arsimit, Kryetari Bashkisë Islame të Kosovës, zotë profesor Shemsi Rahimi. Përshëndetje për gjithë. Falenderoj qeverinë e Kosovës për këto masa preventive që ka marrë dhe kryetarën e komunës. Nuk ka nevoj për panik, as nuk duhet bojmë panik, po gjithsesi të marrë masa preventive. Se për këtë arsimit, është dhe drejtori këtu, kështu ashtu gati është pushimi pranverorë, një javë edhe veç e kena pasë, dhe të përbje veç një javë, nuk është një humbje madhe që mund të shtyhet mësime dhe për ma vonë. Ne duhet dim se kjo smundje është bartë, nuk është vendore, edhe duhet kemë kujdesi si dhe mos në kufe, ose ata të cilët kanë qenë jashtë vendit edhe në këthyje në këtë kohë. Edhe pse Kosova me dalje, vetëm në aeroport i ka përmi 2 milion banor më në vitit, po në është aeroportu kështë numri pa që madhë, se i bjen që se cilë i bjen mesatarja 2-3 her me dalë jashtë Kosovës, po pse të na për fatë mirë, së është ende, mendoj së është e një merit e qytetarve, që kanë mojtë pastër të gjithë, dhe pse e një vendi varfër, po shpia gjithë e këna mojtë pastër, nuk në hi mathëm, këna pastër duart, më dhe na, o gjallarë të këna honë gjithë që mërë një avdes, 5 herë në ditë, hilani duart, para buke, mas buke, 3 herë hanë buke, i bjen disa herë, me posë kujdesu dhe më ftyre, dhe pastërimi humve, gjitha, këto gjithë herë ju këna folë. Te paniku nuk është mirë me bo panik, për arsye se edhe të çmimet, edhe të njerëzit, edhe luftë kur ka pas prap çështja e tregtisë nuk konal, edhe ushqimet duhet me pas
dhe do t'jen koridoret. Na duhet bëjmë panik në venet të mbyllura, dikush ku shukon jashtë, pe plesht, ata që kanë grip. Dhe Bashkësia Islame ka marrë vendim që gjumove hytbet të jenë sa më të shkurta, derisa s'u paraqit asnjë rast nuk ka nevojë të mbyllim xhamiat, të jenë sa më të shkurta. Plesht ju na thonë që të falën shpe, këto ditë mos lëvizin shumë. Nesër e kemi një ligjërat në gjitha xhamiat e Kosovës për higjienën, po edhe për këto masa cilat i ka marrë qeveria, se po thuj se jenë gjeshme, nuk kanë ndonjë dallim njëna me tjetërën. Sa i përket lajmeve se për rrugë veç moshën e moshuar dhe veç pleshte, edhe kjo panik nuk ka nevojë më bë. Për arsye se në bazë statistika, unë jam të mënu kryetar 20 vitet e fundit me nxjerr grup moshën e të vdekur në komunë të vështresë, kemi gjitha statistikat. Edhe sezonat. Për shembull, në janar në komunën e vështresë pa këtë smunjen që nuk është, kam vdek 54 vjet. Mosha mesatare e tyre është 75 vjeçare. Ose vetëm 4 vjet prej 54-ve janë nër 60 vjeç kanë vdek. Kurse në gusht, verën, vitit kaluam, kanë vdek 34 vjet, mosha mesatare 65 vjeçare. Se në mjek këtu zakonisht dimri, imuniteti që është më i vogël, gjithherë përcillet me gripe, i godet ata që janë më në moshë shtym. Ai këto me tut plesë mi sa ta kështu është po tutë në rrugë veç plesht e këto nuk ka mirë me bënë ndonjë panik. Ne të gjitha xhamiat janë vështre nesër, do të mojmë ligjërata rreth higjienës. Do të shumë nëse paraqit në rast, ndoshta i mbyllëm edhe xhamiat. Kryesia e Bashkisë Islame të shtunën e ka mbledhë në nivel qendror, e do të shumë për arsye se dikun i kemi gati 10.000 vetë që frekventojnë në 40 xhamiat prantave. Një numër i madh i tyre, dhe në pas kujdes edhe në këtu se për momentin kërku nuk të bëhen gati ma shumë se në xhamia. Po do t'jem kontakt, do të shumë se qysh. Shpresojmë që mos të ndodhë në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit shumë, profesor Shimsi. Do shta përfaqësuesit të drejtorisë të arsimit, drejtorisë të inspeksioneve, drejtorisë të emergjencave, shkurt e shkurt për gatishmërinë e tyre. Faleminderit, kryetar, përshëndetje për gjithë të pranishmit. E dimë tashmë që qeveria mbrëm je ka nxjerrë një vendim për masat parandaluese ndaj unë pequj pandemis, nuk po hyj emrin e virusit, se mos me qëllu. Dhe me njëherë sëtë më nxjes të gjitha institucionet arsimore të komunës vështëris kanë marë urdhres pune që ti marën të gjitha masat që janë në përgjithësi të tyre për zbatimin e këshillave, rekomandimeve apo udhëzimeve nga vendimi i qeverisë. Janë urdhëruar të gjitha shkollat që ta fillojnë dezinfektimin me materiale higjienike urgjent, më thanë që nga sot të gjithë punëtorët përveç stafit teknik që ta kryjnë këtë dezinfektim, këtë pastrim, të gjithë do të pushojnë. Kuptohet edhe punëtor të gjithë, kështu që na sot kishim edhe me kryetarin në bisedë para këtij takimi që gjithë të punësuarit në për institucione tjera që kanë burrin apo gruan të punësuar në arsim, atëherë nuk kanë nevojë për pushim sepse vendimi thotë që njëri nga prind duhet të qëndroj të kujdeset për fëmijë në shtëpi. Shkollat janë furnizuara me material higjienik, janë rekomanduar, janë porositur gjithë ato që kanë mungesë që ti procedojnë kërkesat urgjentisht që të furnizohen edhe ato. Kujdestari do të ketë në përshkolla, janë rekomanduar prind edhe dje përmes një njoftimi mbrëmë vërtet që nuk kanë nevojë të frekuentojnë shkollat për çdo ndryshim të vendimit, karshi situatës, do të njoftohen nga ne. Nuk ka nevojë bëhet panik apo në alarm, duhet jemi ne si institucione, si përgjithë që jemi në shërbim tyre, nuk shohim deri tani diçka që ka nevojë popull të ketë panik, po të cilën normalisht. Faleminderit. Edhe diçka, po harroj, çështja e konkurseve, anulimit, janë në procedurë ende pa filluar fazat e intervistimit, dy konkurse që janë të shpallura, numri i kandidatëve arrin afër 400 dikon, karshi situatës nuk ka një emergjencë që vazhdojnë procedohen këto, për fund
ta te kalojmë një herë këtë, pastaj mund të hyjmë prapë në një konkurs të ri që nuk besoj që do të pengonte diçka. Besoj edhe punëtor shëndetësor janë këtu që sigurisht mund të na japin në arsytim se a është mirë apo është me vend apo jo, po nuk na paraqet pengesë kur gjë në arsim. Falënderit. Drejtori inspeksionit. Falënderit kryetar, nderuar koleg. Drejtoria inspektime në mëngjes i ka qitë gjithë inspektorët në teren, është duke shpërndarur dhërrejsat për dezinfektimin e lokalëve dhe institucionëve. Njëkësisht në bashkëpunim me administratën e tatimurit është edhe numri thirrje për të gjithë ata të cilët i kanë ngritë çmimet, do të kanë dënimet jashtëzakonshme, dhe unë këtu sot, masi është edhe drejt për në radiovicion, unë për javdo numrin që është pa pagesë për të thirrur në 0800 80 800, dhe inspektorët do të dalin me njërë në vend gjarës atu ku jenë ngritë këto çmime dhe do të marrë masa ndaj tyne, ndaj gjithë atyne që e kanë bën ngritjen e çmime. Edhe njërë po në 0800 80 800 të lajmërojnë për të gjithë ato bizneset të cilat i kanë ngritë çmimet 800 80 800, është pa pagesë dhe do të monitorohet nga aty. Kjo janë bashkëpunim me inspektoriat komunal. Drejtoria për inspektime edhe njerë e thash i ka të gjithë inspektorët në teren, është duke urdhruar gjitha bizneset që të bëjnë dezinfektimin e lokalëve dhe të marrin masat që kemi dhonë edhe në vendimin e juaj kryetar. Faleminderit. Faleminderit drejtor. Drejtori emergjencave. Faleminderit kryetar. Unë ndeshta vetëm një ftuar kryetorëve që përmendin që në sitë zjarfikës janë në gjendje kondicioneri, ata normal janë 24 orë gjendje kondicioneri, por kemi marrë masa që disa pushime vjetore që ajnë koni kanë ndërprej për me konë sa më përgatitëm. Edhe jemi një koordinim edhe me AMEJ-en, me Agjencionin e Menaxhimit të Emergjencave, që ne kanë kontaktuar sot. Edhe jemi në koordinim me ta për çdo në aktivitet që ndodhë. Edhe një informat që është, ne kemi një ekip që kemi përgadit në kuadër një sisë jashtëfikësve, atu ku paracitet nevoja për ujtë të fishëm ose ujtë teknik, janë në gjendje ato të barë të ne për vene ndryshme të komunës tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, drejtor. Zotri Banush, pastori kishës. Faleminderit, kryetar. Edhe ne kisha protestante përmbajmi gjitha të rrek kushtet që kanë vendosë qeveria, po ashtu edhe komuna. Ne kemi marrë vendim për reduktime disa takimi që kemi pa gjatë javës më shumë, kështu që ti kemi asoj qëfar do qoftë aktiviteti që më them pak që ngarkojnë takime tona, kështu që ne jemi gati edhe për çdo emergjens apo ndim që i duhet qytetarët e vështesë mund të kontaktojnë, ne jemi gati për të ndihmuar. Faleminderit shumë, zotëni Banush. Drita Dibranin nga fshili rinorët lokal. Faleminderit kryetar, dhe ne si organizata rinore, pas vendimit e qeveris, i kemi anulluar gjitha aktivitetet rinore që janë para parë në komunën në Vështres, po gjithashtu i imit gatshëm që në baza vullnetare të i dalim ndihmë qytetet. Gjithashtu për çdo biznes që vrejnë për ngritje çmimesh dhe mos përmbajtjes e rregullorës që është përmendur sot, do njoftojmë në numrat kontaktues që i përmendën, do jemi të gatshëm gjithherë të jemi në dispozicion qoftë drejtorive dhe policisë Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë, drita. Me të vërtetë kjo çështja e ngritjes çmimeve është problematike dhe këtu kemi edhe përfaqësuesin e bizneseve. Zotri Ibrahim Novolani. Përshëndetje kryetar, përshëndetje zëvendës kryetarit, komandantit policisë, të gjithë pranishëm. Unë përfaqësoj për biznesin Ibrahim Novolani. Të gjithë ta bizneset duhet me dezinfektuar lokale, si kusë që të thatë, edhe me pas me seriozitet për parandalimin. Mirë po edhe drejtoria e inspekcionit duhet gjdo lokal inspekcionet me danë me këshqyqua që to ngritjen e çmimeve nuk është në regull me shfridu këtë rast. Për që ata, thash pak me pas kujdes edhe me shqyqua këto punkt. Po.
po do të komunë biznesën në të. A të falënderit shumë. Falënderit shumë për mbështetjen edhe nga përfaqësuesi i bizneseve. Unë e kuptoj që jo të gjitha bizneset e shfrytëzojnë këtë rast, por ka të tjerë, ka dhe të atil që tentojnë, dhe sidomos në artikuj të caktuar, qoftë në dezinfektues, qoftë në artikuj ushqimor, siç është mielli, prandaj do të marrim masa vërtet shumë të rëndë bashkë me ATK-n dhe bashkë me institucionet qendrore për çdo biznes që ngrit çmimet në mënyrë domethënë të rregullt në këtë periudhë. Zotni Përshëndetje për gjithë, Tafil Hyseni, koordinator për ekipet vepruese të sigurisë në komunitet. Masat që janë ndërmarrë nga organet kompetente komunale plotësisht janë qëllura dhe me vend. Unë i përshëndes gjithë, edhe ne si komitet jemi të gatshëm të jemi në bashkëpunim me juve. Por ngritja e çmimeve, javën e fundit tepër është shqetësues për ne. Pse ndodhi kjo? Në vend se të ketë zbritje, çmimet kanë shku 30-40, ndoshta diku në 100%. E falenderoj drejtorin e inspekcionit e cila sot është në teren, e të marrë masa ndaj tregtarëve të pabërgjeshëm që e shfrytëzojnë këtë moment për të përfituar diçka, se nuk është një përfitim ku me diçka, por është një panjerëzi ndaj atyne që mendojnë ditën e sot me të pasurohet në fond balizmit. Të gjitha masat e ndërmarrë, edhe nga drejtoria e shëndetësisë, nga drejtoria e spitalit Sheikh Zayed, janë të qelluara dhe me vend. Parandalimi është i mirë, e uroj drejtorinë e arsimit e cila veç ka marrë hapa të duhur që mësimit ndërpritet deri në 27 mars, që fatkeqësisht ndodhi për rreth e fatmirësisht ende në Kosovë. Nuk kemi asgjë, dhash Zoti përfundoft, panitkeqe, ju përshëndes për punë të marrë, faleminderit. Faleminderit shumë Zotni Hyseni, Zotni Feka dhe pastaj Zotri Magjuni. Faleminderit këtor, mu këm duket vetë se u konsumuan gjithë ato rekomandimit e shqetsimit, edhe për mu ishte shqetsim kjo nga rendja në rrëth porë qytetarëve që të blenjë sa ma shumë produkte të rezervojnë, ndoshta të ishtë bo edhe një apel jo vetëm për biznese, po dhe për qytetarë që mos nga rendi natë shumë të blenjë konsume, se ndoshta që ishën dëgjohën nga drejtori institutit shëndetësor, mund t'jene edhe pa fatë s'ka dumë që dhe të shkaktojnë edhe probleme tjera infektive që do të rritë i probleme ma shumë. Po shqetësim, përveç kësoj smundje, ishte kjo qoshet e bizneset, besoj që bizneset do nuk do të cilë në atë formë pandërgjeshme, nëse dikon evidentohen do një rast mirën masa, e nëse këtë rast drejtoria për inspektime, do tjetë shumë e ngarkuar, më kësha kërku që administrata komunës, qeveria komunës të sheshojnë që ka nevoj për zyrtar shtesë, të angazhojnë zyrtarë nga drejtori tjere që t'i dalin dhimë kësoj drejtërije. Faleminderit. Faleminderit, Zotri Feka, sigurisht që dëmë thonë varësirë për nevojave që ka inspekcioni, në mënyrë të përkashme mundemi me dërgu dhe zyrtar tjerë në drejtorinë e inspekcioni. Zotri Magjuni. Përshëndetje për gjithë, do t'jem shumë i shkurt të pika do të ngritjen e çmimeve që thatë se do të marrëm edhe masa penale. Unë e kisha kërku që edhe disa web faqe që krijojnë panik, edhe tek ato web faqe të mire në masa penale, ndërsa tek pika tjetët, unë i shkruva ty numrat e telefonit, dhe thëtë edhe të inspektoratit, edhe të shërbime bolipe, kishte qenë mirë që t'i shpërndajmë disa fletushka për qytetarë, se pasi nuk janë njoftumë për këta numra, si dhe të kemë hapësirë më shumë për Facebook që për të shpërnda këta numra që ka nevoj qytetarët se ku të orientuar. Faleminderit. Faleminderit shumë Berat, po, do t'i bëjmë publike numrat e telefonit në përrjetet sociale të komunës, në vefaqin e komunës dhe në radion lokale, Radio Vicianum, i krejt njoftimi do të vazhdohet, të lexohet disa herë brenda ditës. Drejtoresha që KMF-s ka kërku fjallin. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit kryetar, deshta më ju falenderu juve për mbështetjen, drejtorit shëndetësisë dhe gjithëve tjerëve këtu, po kisha kërku edhe për qytetarëve mbështetje e respektimin që të rregullave dhe randi që i kemi cek, pa herët na dhe qeveria dhe gjithë tjerët. Bashk mundemi,
përndryshe ky është veç profilaks, ky është grip, që do thot na mundemi me kalu nëse bashkarisht i ndalim do proceset që mës më u ba. Se kur të banë, mandej me u zhvillu, është ma problem me i ndalu. Për që ta profilaks e është e mirë. Faleminderit për mbështetje, e kërkoj edhe qytetarve mbështetje të gjithve të respektohet randi dhe rregulli i paracaktuar. Faleminderit. Faleminderit shumë drejtoresh, thirrje shumë e vend që domethënë edhe qytetarët të jenë bashkë me neve në parandalimin e shpërndarjes së kësaj smundje, komandant. Faleminderit kryetar. Përshëndetje për të gjithë, për ju që jeni në sallë, përshëndetje për të gjithë qytetarët që na ndjekun nëpërmjet rrjeteve sociale. Kisha shfrytzu këtë shpërndarje dhe këtë komunikim me qytetarët, ju bëj thirrje që për bashkëpunim me institucione shtetërore, këtë rast me policinë, me shërbimet shëndetësore që janë dy nga shtyllat kryesore që do ta përballojnë dhe do ta menaxhojnë këtë situatë. Natyrisht vendimet e qeverisë janë vendime që do të realizohen dhe do të zbatohen me përpikmëri pa asnjë me dyshje. Unë vetëm pram me marrjen e vendimit nga mjetet e komunikimit kam dhënë urdhër që të shikohen lokalet apo respektohet orari prej orës 23. Edhe çdo lokal, çdo biznes ju bëj thirrje që të ketë mirë kuptim dhe të respektoj me përpikmëri vendimin e qeverisë. Në të kundërtën, ne jemi organ ndjekës, policia është organ ndjekës që do të bëj edhe ndjekjen e atyre që nuk do të respektojnë vendimet. Kodi penal i Republikës Kosovës parashë edhe vepra penale ndaj kryrësve të këtyre mosbatuesve të vendimeve të qeverisë, për me dhonë ma shumë shpjegime dhe me informu ma shumë qytetarët, po e lexoj nenin 250 i kodit penal, ku është përfshin në veprat penale kundër shëndetit publik. Mosveprimi si pas dispozitave shëndetësore gjatë epidemisë, kushdo që gjatë kohës epidemisë ose ndonjë smundje ngjitse nuk vepran si pas urdhrave apo vendimeve tjera të nxjerrë, në bazë të dispozitave të organit kompetent, i cili cakton masat që kanë për qëllim luftimin apo parandalimin e tyre, dënohet me burgim deri në 2 vjet. Kjo do të thotë që çdo person që shkel vendimin e qeverisë mund të akuzohet dhe do të kallëzohet penalisht nga ana e policisë dhe do të merret masa ndaj tyre. Kjo është një kërkesë për bashkëpunim, kjo është një kërkesë për me të kalu këtë situatë që mund paraqitet emergjente për momentin. Shpresojmë të kemi fat dhe mos të kemi masa më ekstreme në të ardhmen. Sa i përket që përmendi zotëri Magjuni dhe faqet apo që krijojnë panik, edhe këtu kodi penal parashë ndjekje penale, edhe ndaj këtyne vetëm parmbrëm ka qenë një spitali që ka bë kërkesë që në bazë një mediumi që ka bë informata të rreme se kinëse ka persona me koronavirus në Kosovë, edhe na kemi me ndërmarë masa ashtu si që jemi të obliguar në bazë të ligjit. Për ndryshe, gjendja është në regull, nuk kemi ndonjë gjë që vlenë të përmendet apo që është imediate që duhet të kryet, për jashtimisht vendimet edhe qeverisë edhe vendimet komunale do të munduhem të zbatojmë në përpikmëri. Bashkëpunimi ju nuk do të mungaj, asë njerë si që ka qenë më herët, tash do të jetë edhe më i madhë, përgjësi për regullim të situatës edhe mos krijimin e panikut të qytetarët. Shtetet tjera vetëm kanë fillu me normalizu situatën, nëse kemë akoma, e besoj që nuk do të kemi fare, kështu që mos të krijojmë panik edhe kërkoj nga qytetarët që të jenë më të durushëm dhe të ndëgjojnë institucionet, sidomos mjekët, ata që janë kompetent, dhe institucionet tjera komunale apo qeveritare apo dhe policore. Faleminderit. Faleminderit shumë, komandant, për sqarimet e nevojshme edhe të bazës ligjore për shkeljet eventuale të rregullave dhe urdhëresave të qeverisë në këtë fazë. Prandaj, unë edhe njëherë dua që të thrasë qytetarët e vushtërisë që të bashkëpunojnë dhe të ruajmë shëndetin e njëri tjetrit. Nuk ka vend për panik, edhe njëherë po e themi, të gjithë e thanë edhe në këtë salë, edhe mjekët. Nuk ka vend për panik, po ashtu thras qytetarët që të mos bëjnë panik dhe dalin e të blejnë në mënyrë të pak kontroluar për shkak se furnizimet janë të mjaftueshme.
sepse ndonjëherë vetë dalja e qytetarëve për blerë në mënyrë kështu panikore, pastaj po shkakton edhe ngritjen e çmimeve. Unë ftoj bizneset që të jenë të ndërgjegjshëm dhe të mos bëjnë ngritjen e çmimeve në mënyrë artificiale. Do të marrim masa shumë të randa ndaj secilit biznes që ngrit çmimet në mënyrë të papërgjegjshme në këtë fazë. Dhe më thonë, nga mram kemi situatë pandemike dhe si pas ligjit, si pas kodit penal, çdo veprim edhe i tregtarëve do të konsiderohet si vepër penale, krahas dënimeve tjera që do t'i shqiptojmë në gjoba. Prandaj ftoj bizneset që të mos bëjnë ngritjen e çmimeve, sepse do të ndjeken edhe penalisht, edhe nga inspektorati komunal, edhe nga policia e Kosovës. Ftoj gjithë qytetarët që të bashkëpunojnë, të kujdesemi për shëndetin e njëri tjetrit, dhe komandanti ka kërku edhe njerë fjallin, në të ja kërku edhe njerë fjallin komandantit, që pastaj dhe ta përmbyllim të takim. Sa për informacion, duke shfrytzu edhe herë rjetet sociale, sot na është parasit një problemi vogël në institucione arsimore, edukative arsimore në fshatrat e banuara me komunitet sërb. Realisht kemi bisedu me ta dhe besoj që do të normalizohet edhe kjo gjendje, kanë qenë të pa informuar, që është dhënë urdhë nga, është kryer një vendim qeveritar që duhet mbyllen. Besoj nga ora 12, gjitha shkollat edhe me komunitet sërb që janë në komunën tonë duhet mbyllen. Kjo ke informatë pak a shumë edhe më shfrytëzu. Faleminderit shumë, komandant, dhe më thanë edhe një herë, po shfrytëzoj rastin më ju falenderu gjithë juve, para se me përfundum ledhjen, unë kisha kërku që një votim formal antarët e KKSB-s, ata që janë antarë, të dakordohemi për masat në nivel komunal që i tham, kështu që kisha kërku që me ngritje dore të deklarohemi nëse jemi për këto masa. Falenderit shumë, konsideroj që nuk kemi asnjë, a kemi dikën kundër, abstenime, konsideroj që në njërë unanime janë aprovuar, pra shtabin ndër sektorial komunal do të merët me veprimtarit 24 orë, ndërkohë që po që se kemi nevoj për masa tjera shtes, varsish nga zhvillimi situatës, ne do t'juftojmë prapë si KKSB që me rekomandim t'jujen të marim masa eventuale në zbatim, dhe më thonë masa më, dhe më thonë tani të dedikuara vetëm për komunën, sepse sigurisht që gjitha këto janë në përputhje me atë që ka vendosë Qeveria Republikës të Kosovës, kështu që ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen, juftoj që të kujdesemi për njëri tjetrin, të ruajmë shëndetin e njëri tjetrit, juftoj që të mbajmë higjienën, juftoj që të shmangim për shëndetit me dorë dhe për qafimet, është mirë që të vendosim dorën në zemër dhe për shëndesim njëri tjetrin, po ashtu, dhe më thonë tani sa erdhi informata e fundit edhe nga policia e Kosovës që edhe shkollat e komunitetit serb janë mbyllur edhe në fshatin Prelluzhë edhe në fshatin Gracë, po ashtu edhe Qerdhja, edhe në Gojbul, kështu që dhe më thonë praktikisht kjo është gjendja, dhe më thonë tani më gjitha shkollat janë të mbyllura, dhe kjo është mas parandaluse preventive, juftoj që të punojna me fëmijët në shtëpi, të fillojmë të mbajmë një orë mësimi në shtëpi me fëmijët tanë, gjithë se cili, të luajmë me fëmijët tonë në shtëpi, dhe po ashtu të kujdeseme që të mbajnë higjienën, edhe në këtë periudhë sa nuk janë në shkollë, është shumë e rëndësishme që ne në një orë mësim ta kemi në shtëpi bashkë me fëmijët tonë, të pak të një orë mësim gjithë se cili, pra të ndëruar qytetarë, juftoj që të qëndrojmë në shtëpim, mos lëvizim nëse s'kemi nevojë bashkë pa tjetër me dalim kafe, me pini kafe, shmangen jetë punë, janë një avë dy, konsiderën e sikur Ramazani, kishë me thonë profesori Shem, mësë me dalim me pi kafe gjatë ditës, e asë në mbramje. Pra, falimderit shumë, zotë ju ruaj gjithve, edhe letë vazhdojmë të kujdesim e për shëndetin e njëri tjetrit. Falimderit.